vendim. Po, janë në bisedime intensive, do më thonë drejt për drejt me kryetarin Taravari. Ajo që mund të them për opinion është se në basë anketave, do më thonë, 2/3 e antarësisë aliansës e dëshiron për bashkëpunimin opozitar. Ato që i njohin rrethonat e din që aliansa është një antipot i bashkimit demokratik për integrim, pra është ndërtu për të konkuru dhe për të luftu politikat e bashkimit demokratik për integrim. Mirë po nuk do hinë ma thellë, i alëm pra Zotit Taravari dhe organeve partijake të aliansës për cilë vendimin, duhet të rumbullaksoj se nëse janë para tre sfidave, para tre vendimeve, një është vendimi të shkojnë me BDI në koalicion, e dyta është të dalim vetë që do të thotë të punojmë për BDI, dhe opcioni i tretë është që Alianca për Shqiptarët ta ndëgjon pra të lexon anketa, të dëgjon antarësinë e vet dhe të bashkangjitet opozitës shqiptare për të sjellë pra ndryshimin e shumë pritur edhe tek shqiptarët në Maqedoni, sepse shqiptarët meritojnë pra në ditën e zgjedhjeve spaku të kenë alternativë, ato që janë të kënaqur të votojnë për opozitën, ato që janë të pakënaqur të votojnë për opozitën shqiptare. Ekuta, zoti Mexhiti, që të keni një kryeministër shqiptar me mandat të plot, kjo është e pamundur nëse gjithë faktori shqiptar nuk është bashkë në Maqedoni. Mund të ishte kjo? Unë mendoj që ne shqiptarët në Maqedoni më herët kemi pas nevojë edhe për simbolik, edhe për kryetar parlamenti, edhe për disa pozicione tjera. Po shqiptarët sot bëjnë analizë dhe vinë në përfundim. Ne kemi ministrin e financave, po nuk ponë do i hajrë, do më thonë, qytetarët shqiptarë nga jo. Ne kemi balafaqohemi sepse këto po e vullosin dhe po amnestojnë diskriminimin shqiptarë, do më thonë, me kuadra shqiptarë. Do më thonë, sa për ilustrim, ne kemi sot ministrin e shëndetësisë i cili është shqiptarë, drejtorin e fondit të shëndetësisë që është shqiptarë, dhe të qytetit të Tetovës po diskriminohet çdo vit 25 milion euro, do më thonë, merë më pak nga fondi shëndetësisë për si financim për nga numri i pacienteve, për pacientë në krasim me qytetin e Shtipit apo me qytetet e Maqedonisë lindore, edhe pse u dhiqen pra nga dy shqiptarë që vinë pikërish nga ai rajon. Brenda mandatit është diku 100 milion euro, do më thonë, merë më pak investim të Tetovës në një qyteti Maqedonisë lindore. E njëta ndodhë, dhe më thonë, edhe pse kemi Ministrin e Arsimit, Ministrin e Financave, tashmë edhe Kryeministrin, nuk mund të zjedhin, nuk mund të garantojnë shqiptarëve në komunën e Velesit, në Qashkë, dhe më thonë, ajo që është e garantuar, dhe më thonë, e drejt kushtetu, me kushtetu.